Në komunën e Bogovinës sot ka qëndruar Dushica Perishiq, drejtore e bashkësisë të njësive të veqeverisës lokale në Maqedoni. Ajo është pritur nga i pari komunës Bogovinës, zoti Azbi Drizi. Zonja Perishiq ka vlerësuar lart institucionin komunë e Bogovinës dhe rolin shumë reflektuos të kryetarit i Drizi. Bashkëpunimi mes komunës Bogovinës dhe bashkësisë të veqeverisës lokale ka qenë i frutshëm, konceptual dhe në interes të qytetarve të këtyre zonave, tha zonja Perishiq. Arsyeja pse e zgjodhëm pikërisht komunën e Bogovinës ta vizitojmë të parën është për shkak të bashkëpunimit të shkëlqyeshëm që kemi me kryetarin e komunës zotri Azbi Drizi. Kjo është pikërisht për shkak të bashkëpunimit që kemi me kryetarin e komunës dhe në realizimin e projekteve të përbashkëta, pjesëmarrjen e tij dhe të komunës së tij në organet dhe komisionet e tona, dhe pikërisht për shkak se ai dha një kontribut shumë të çmuar për organizatën tonë, për zhvillimin e organizatës tonë. Ndërkaq kryetari i komunës së Bogovinës, zoti Azbi Drizi, ka vlerësuar prezencën e drejtores Perishiq. Bashkëpunimi në vazhdimsi ka qenë shumë pozitiv. Në këtë rrugë shpresojmë të vazhdojmë edhe në të ardhmen, tha Azbi Drizi. Me drejtorin, me Perishiqin, zonjën Perishiq, arritëm që shkallën e përqindjes, gjithsisht të tatimin e vlerës së shtuar nga 3% që ishte fillimisht, të rritim në 4.5%. Kjo u bë në faza, po me gjithë të kjo ndodhi dhe u bë. Ta që kemi 4.5. Kurse insistojmë vazhdimisht që edhe tatimi personal të shkojnë nga 3% së që është tash në 30%. Pa mos haruar të përmendim se edhe këtë shkallë të tatimit të mbi vlerën e shtuar që kemi 4.5% të qojmë deri në 6%, e gjithë kjo bëhet duke u mbështetur në fakte, në argumente, në dhëna që japim ne si komuna. Të gjitha projektet që i realizojmë ne, drejtoresha me stafin e saj që po përmendi disa herë, i pasqyron, gjithësisht i bën publike për të gjithë ata që kanë mundësi të lexojnë, të shfrytojnë faqet e BNV-s. Kështu që në Maqedoni dhe më gjërë në rajon, kanë informate se Komune e Bogovinës realizon projekte kapitale, realizon projekte duke financuar vetë, realizon projekte duke bashkë financuar ose kofinancim, por ama duhet të potencoj se Komuna e Bogovinës, aty ku ve firmën për një bashkëpunim, për një realizim projekte të përbashkët, asnjëherë nuk ka çeluar. Do të thonë, të gjitha rastet që kemi nënshkruar për ta financuar një projekt kapital, ne deri në fund e kemi realizuar si duhet. Dhe me këtë kemi lërë rendin apo radhen e projekteve të tjera që edhe ato kur të firmosim për ti bashkë financuar, edhe ato t'i qojmë deri në fund si duhet. Kështu që kemi shumë projekte kapitalit, janë të sferës infrastrukturës rrugore, të asaj shkollore, për zhvillim lokal po ashtu, për ambientin e munduar të punojmë nga pak.